Tragedi në bregdetin e Vil Bashtovës në Kavaj, humbin jetën babai dhe dy fëmijët e tij të mitur, hyn për t'u larë, por asnjëri prej tyre nuk doli dot. Pushuesit në plazhin e Darzezës në Fier ngrenë shqetësimin për mungesën e sigurisë. Vrojtuesit janë të pakt dhe punojnë me orar të kufizuar. Gjykata alon në burg tre nga pjestar dhe fisit Raja për dhunën barbare ndaj dy kushërinjve, lirohet pronari lokalit ku ndodhi ngjarja e rëndë. Policia dhe ekspertët e Agjencisë së Burimeve Natyrore mbyllin kurorën e rrajave në Kruj, konstatohen dëme në disa prej shtëpive të fshatit Borizan. I dërguari amerikan për Ballkanin Escobar i përgjigjet ministres së jashtme të Kosovës, liderët nacionalist vështirësojnë rrugën drejt Bashkimit Evropian. Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. E diela u kthye në tragedi për familjen Halilaj nga Tirana. Babai dhe dy djemtë e tij të mitur humbën jetën në det në plazhin e Vil Bashtovës në Kavaj. Dyshohet se 50 vjeçari hyri për të shpëtuar fëmijët që ishin në rrezik, por asnjëri prej tyre nuk doli dot. Dëshmitarët thanë se policia dhe ambulanca mbërritën me vonesë. Ngjarja e tragjike u shënua këtë të diel në plazhin e Vil Bashtovës në Kavaj. Tre anëtarë të një familjeje nga Tirana, Elvis Halilaj 50 vjeç, së bashku me dy fëmijët e tij të mitur, 13 dhe 15 vjeç, humbën jetën në det. Fillimisht është nxjerr pa jetë trupi i 50 vjeçarit e më pas ka nisur kërkimet edhe përgjetjen e dy trupave të dy fëmijëve të tij të mitur. Dëshmitar në vend ngjarje, vizitorë që kanë qenë në këtë plazh, u shprehën se nuk u kuptua që ata kërkonin ndihmë, ndërsa policia dhe ambulanca mbritën me shumë vonesë. Trupat e pajet u nxorën në breg nga pushuesit. Do të kishte shpëtuar, po të ishte ndihmë më shpejt. Por derisa nuk ishte ndihmë më shpejt, prandaj kanë vdekur dy tjerat. Një kishte marrë që kur doli, kështu që kush? Një, ai i vogël kishte marrë më përpara, kurse dy tjerët ishin gjallë kur dolën nga bregu. Po gjithë populli po bërtiste për t'i shpëtuar. Policia nuk futesh dot. Makina policie nuk futesh dot në rond. Po shuset i ndihmon gjithë, po aq ishte mundësia, nuk ishte mundësi tjetër, kështu që bon masazh njerëzit këtu, pa erdhën në ambulancë me zit erdhin. Ni se çfarë bon, se çfarë kanë ndodhur, nuk e di. Po pse kanë ikur anej në vinte kështu? Ne thamë që po si kokë zese që a hynë të dilte, po se qarë ishte nuk e dishi. Shkak për tragedin dyshohet se u bën rrymat e forta adetare. Plazhi Vil Bashtovës ndodhet 50 km larg nga qyteti Durrësit dhe 16 km larg rrugës nacionale nga Gosa e Kavajës. Në këto plazh ka shumë çadra dhe shezlon, por asnjë kull vrojtimi apo vrojtues për të ndërhyrë në rastet e rrezikut. Edhe në plazhin e Darzezës që frekuentohet më së shumti nga qytetarët fierak, mungon siguria. Pushuesit në këtë zonë thonë se vrojtuesit e plazhit punojnë me orare të reduktuara. Siguria në plazhe ende mbetet një shqetësi madhor për pushuesit e Darzezës në Fier. Viktima e pare këtij sezoni turistik të shtunë në plazhin e Pishparos ka bërë që pushuesit të apelojnë për më shumë vëmendje. Edhe pse hapësirat bregdetare janë në vëzhgimin e vrojtuesve dhe kujdesi që tregohet është maksimal për të shmangur çdo fatkeqësi të mundshme, orari i rojeve është deri në orën 18 e më pas kujdesi i qytetarëve duhet të jetë edhe më i madh. Unë me Bledin, vrojtuesin tjetër, jemi ditë për ditë në punë. Po kjo orar jonë është nga ora 10 deri në orën 6, sepse është orar kryesor që është vend me ligjë. Se çfarë bëhet në një moment të ndytë, mas këti orari në nuk mbaj përgjësi. Përsa i përket mbytjes së Pishporës, kjo është një neglizhencë që vjen nga pronarët e lokaleve në këtë rast, sepse duan të risparmjojnë, do më thënë, para për vetën e tyre që nuk mbajnë vrojtusa. Jemi të plotësuar me të gjitha mjetet, pojse me elemente sigurisë, Baywatching edhe gumerdaren e shpëtimit, një çantë ndihmës shpejt me të gjitha mjetet e duhura. Për plazhin publik është mjaftueshëm. Dy rrojë përkëtare janë mjaftueshëm për segmentin tonë që kemi i mbajmë përgjegjësi. Nga ana tjetër, pushuesit kërkojnë më shumë vëmendje për sigurinë në plazhe. Të gjithë njerëzit duhet kujdesen vet për fëmijët, për çdo gjë, sepse siguria këtu mund të jetë një person që mund të sigurojë mundjetin e sigurisë të plazhit, por ai nuk është i pranishëm në çdo moment. Tu mund mbytesh për 3 sekonda, për 5 minuta, ai është në fund plazhit, tu nuk e vjen dot. Ai zotria që është aty me fjalën atë plazhin publik e shëroje, dhe unë e kam parë me fjalë çdo ditë që ai ka qenë shumë korrekt.
por do të thoni juve. Fëmijët duhet të shikojnë vetë prindrit. Se unë do ulem këtu dhe fëmijën duhet ta kem përballë, kur të vej fëmija në ditë, ai vetë e ndihmon, pas sa të vej ai është një diçka tjetër. Këtu tek jam unë ai është rrobe bregëtare. Po zgjidhje sigurt nuk është nëse prindrit nuk e shikon. Darzeza avion të mbetet një ndër destinacionet më të frekuentuara nga pushuesit ferake, jo vetëm, duke bërë që edhe kërkesat nga ana e tyre të jenë gjithnjë e më të mëdha. Pronarët e hoteleve në Durrës ankohen për një ulje të numrit të pushuesve nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Të pasigurt për javët në vijim, ata thonë se në këtë situatë ka ndikuar edhe rënja e madhe e euros. Operatorët turistik në Durrës nuk janë shumë të kënaqur me ecurinë e drejtanishme të këtij sezoni. Një pjesë e tyre kanë shpresuar shumë tek ardhja e shqiptarëve nga Kosova dhe Maqedonia, por sidomos e shqiptarëve të diasporës. Blerim Norja, menaxher në një hotel në plazhin e Durrësit, shprehet se ky vit ka filluar ndryshe nga çdo vit tjetër, pasi ka shumë turistë të huaj, por më pak turistë shqiptar nga diaspora. Disa nga hotelierët kishin bërë parashikimet e tyre dhe prishmëritë që kishin për shembull mesatarisht diku te 60% e hotelit ta kishin për turistët e huaj dhe 40% për turistët vendas, dhe kjo ka krijuar një lloj vakumi pasi ka pasur një mungesë të theksuar të pjesës së turistit vendas, kosovar dhe turistit të diasporës. Një shqetësim tjetër për sektorin e turizmit është dhe rënja e vazhdueshme e euros. Sot në Durrës një euro këmbehej me 103.7 lek. Përfaqësues të biznesit në sektorin e hoteleri-turizmit shprehen se humbjet janë të konsiderueshme, duke qenë se ata i kanë mbyllur kontratat që një vit më parë me agjencitë turistike dhe çmimi nuk mund të lëvizë në këtë periudhë të vitit. Ti nuk mund të lëvizësh dot nga çmimet e kontratës dhe ti automatikisht nga rënja e euros ti ke minimalisht një humbje prej paktën 17-20% vetëm nga kursi këmbimit. Kjo pasqyrohet drejt për drejt në rritjen e kostove dhe po them drejtën që rëndon drejt për drejt në hotelet dhe në bizneset. Shqetësimi i operatorëve turistik sipas parashikimeve do të vijojë edhe për javët e korrikut e gushtit, kur pritet që euro të shënojë një rënje të mëtejshme. Për siguri në plazhe dhe problematikat e turizmit, do të bisedojmë sot përmes lidhjes me Skype me Fatos Qerenishtin, përfaqësues i operatorëve turistik në Durrës. Zoti Qerenishti, përshëndetje. Faleminderit. Ta nisim nga ngjarja tragjike që ndodhi sot në bregdetin e Vilbashtovës, ku humbën jetën babai dhe dy fëmijët e mitur. Çfarë siguri ofrojnë plazhet në këtë sezon turistik? Në radhë parë, domethënë ngushëllime familjare të tjera dhe të gjithë njerëzit të ardhur në fytyrë. Sigurisht që pjesa e vojtuzve është shumë e rëndësishme për çdo biznes, por Vilbashkova, që sot flasim për Vilbashkovën, është një zonë që nuk ka shumë frekuentime, nuk ka shumë hotele, biznese, të cilët nëse do kishin më shumë biznese, edhe siguria përsëri për këto vojtuze mendoj që do ishte edhe më e madhe. Sigurisht këtë e krahasoj me hotelet që funksionojnë në gjinin e Durrësit. Janë më të vëmendshëm, domethënë pse i përket bojtuesve të plazhit, janë më të trajnuar, janë më të vëmendshëm dhe mendoj që po dishin në një zonë ku do kishte hotele të mirëfillta, mendoj që do të ishte shmangur edhe për shkak të profesionalizmit që duhet të kenë bojtuesit e plazhit. Ju folët pak për bregdetin e Durrësit, duke thënë që respektojnë më shumë për kullat e vrojtimit dhe vrojtuesit e plazhit. Tani që po i afrohemi dhe kulmit të sezonit veror, si është ecuria deri më tani në përgjithësi? Më dëgjoni? Nuk e di pse u shkurt. Prap, për një ecuri të përgjithshme të situatës së sigurisë deri më tani, duke qenë se jemi dhe në kulmin, po i afrohemi kulmit të sezonit veror. Si ka qenë ecuria? Më dëgjoni? Po, tani po. Ka operator që ankohen për rënjen e numrit të pushuesve nga Kosova dhe nga Maqedonia e Veriut. Është e vërtet një gjë e tillë? Zoti Qerenishti, dëgjohem? Po, tani po. Për numrin e rënjes pushuesve nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut, ka operator që deklarojnë një fakt të tillë. A është e vërtet? Sigurisht që do ta themi që muaji qershor ka ndikuar, do të thashë ndier shumë mungesa e shqiptarëve të Kosovës,
të Maqedonisë dhe diasporës, po mendoj që faktori kryesor ka qenë largështia e muajit qershor që ka qenë e jashtëzakonshme pa ndodhur më përpara. Pretendoj që tani mbas datë do të sot dhe në vazhdim mendoj që hotelet janë me kapacitetet të plota dhe prania e shqiptarëve të Kosovës mbas datës 10 do jetë prezente në hotelet tona, gjë e cila ka ndodhur çdo vit, do ndodhi edhe këtë vit që duke filluar nga data 10 korrik, sepse zakonisht shqiptarët e Kosovës ashtu edhe të Shqipërisë, domethënë dashin e sezonit turistik e konsiderojnë nga 10 korriku deri në 25 gusht. Ende në qytetin ton janë është kjo periudha që mund të bëhet plazh. Ndryshe nga tur operatorët europianë të cilët fillojnë në muajin maj dhe mbarojnë në muajin tetor. Kështu që prezenca e shqiptarëve të Kosovës dhe të Maqedonisë besoj se ka filluar dhe do të vazhdojë gjatë sezonit turistik deri në fund të gushtit. Zoti Qerenishti, mungesa e fuqisë punëtore tashmë është fakt. Si po e përballon sektori i turizmit? A ndihen vështirësitë në këtë drejtim? Ne e prisim që do kishim vështirësi edhe më të mëdha se sa viti që kaloi, por tani që kanë mbaruar shkolla, kemi një numër të konsiderueshëm punonjësh të ri, do ta themi të patrajnuar, kështu që stafit bërthamës menaxheriale të hotelit dhe për detyrë që i trajnoi, personelin e ri që ka ardhur rishas së punë dhe mendoj që do t'ia dalim, plus që kemi marrë edhe shtetas domthonë të huaj, unë kam kryesisht shtuç, të cilët janë prezent në hotelet e mia, gjë të cilët më mbulojnë ato boshllëqe të cilët më mbulojnë dot me personelin shqiptar. Zoti Qerenishti, unë falenderoj për gjitha informacionet që ndave sot me ne. Faleminderit. Do të vijoj më tej. Gjykata vendosi të lërë në burg tre nga anëtarët e fisit të Raja për dhunën ndaj dy kushërinjve. Ata mohuan akuzat në sallën e gjyqit dhe thanë se nuk kanë qenë të përfshirë në ngjarje, ndërsa pronari lokali do të hetohet në gjendje të lirë për mos kallëzim krimi. Tre anëtarët e arrestuar të fisit të Raja do të qëndrojnë në qeli deri në përfundim të hetimeve pas dhunës mizore. Ndaj Inedi e Andi Rajas, si dhe të afërmi të tyre Eni Kullaj, gjykata e Tiranës saktoi masën arrest me burg, ndërsa për pronarin e lokalit kujtim për Daku u vendos detyrim paraqitje për mos kallëzim krimi. Inedi dhe Andi Raja mohuan akuzat e plagosjes së rënd me dashje, armbajtjes së paleje dhe mos kallëzimit të krimit, duke pretenduar se nuk kanë qenë ata që ushtruan dhunë ndaj dy kushërinjve Maja. Ndërkohë, avokati kërkoi të ndëshkohen autorët, por bëri të ditur se duhen individualizuar veprimet e personave të përfshirë në ngjarje. Por organi akuzës u shpreh se veçimi veprimeve që ka kryer secili do të bëhet në seancat e gjykimit e jo në fazën e hetimeve paraprake. Krahas arrestimeve, policia ka shpallur në kërkim edhe 6 persona të tjerë, mes tyre djalin e ish deputetit socialist Recep Raja dhe vëllezrit e tij Flamur e Xhelal Raja. Duke i cilësuar si organizator të ngjarjes së rënd, policia e shtetit u ka bërë thirrje për të dorëzuar sa më parë. Si pasojë e ngjarjes, policia ka njoftuar se ka shkrirë tërë trupën e niveleve zbatuese dhe drejtuese në komisariatin e Krujës, si dhe përgjegjësia për rendin dhe sigurinë në këtë territor i ka kaluar Tonin Vocajt, drejtori të policisë së Tiranës. Pas dhunës barbare ndaj dy kushërinjve, uniformat blu kanë bllokuar aktivitetin e gurores që i përket rajave në Kruj. Ekspertët kanë kontrolluar shtëpitë e banorëve, ku në disa prej tyre janë konstatuar plasaritje që besohet janë shkaktuar pikërisht nga shpërthimi në gurore. Policia ka bllokuar këtë të diel gurore në Borizan të Krujës, dy ditë pas videos së bërë publike ku anëtarët e fisit Raja dhunuan barbarisht dy kushërinjt, Jashar dhe Bilbil Maja. Ndërkaq, veç kontrollit të ushtruar në gurore, uniformat blu, të shoqëruar edhe nga ekspertë agjencisë kombëtare të burimeve natyrore, kanë inspektuar edhe 9 shtëpi. Në këto banese janë konstatuar plasaritje që besohet janë shkaktuar nga shpërthimet e fuqishme gjatë punimeve. Sipas njoftimit të policisë, guroria do të vijojë të qëndrojë bllokuar deri në përgatitjen e dokumentacionit të plot, që do të vlerësojë nëse distanca midis saj dhe shtëpive të banimit është apo jo e duhur. Pamjet shokuese shkaktuan reagim të fortë publik, duke çuar në dorëheqjen e deputetit socialist Rahman Raja, pasi djali, vëllezrit e anëtarë të tjerë të fisit të tij u shfaqën në videon që kishin regjistruar vetë, duke rrahur dy persona.
Ngjarja pasoi shkarkimin nga detyrat e ministrit të brendshëm Bledi Çuçi dhe emërimin në vend të tij të Taulant Ballës. 4 persona humbën jetën orët e fundit në aksidente rrugore. Ishkreu i komunës Livadia së gjeti vdekjen pasi mjeti tiu përplas me një tjetër makinë në aksin Sarant në Delvin. Ndërkohë, 2 bashkëshortë që u përplasën nga autobusit të shtunën ndërruan jetë në spitalin e Shkodrës si pasojë plagëve. Një aksident tragjik i mori jetën i shkruetarit të komunës Livadia, Irodhi Dalani, mëngjesin e kësaj të diele në aksin Sarant-Delvin. Përplasja ndodhi në zonën e Karahaxhit, e pavarësisht se Dalani u dërgua me urgjencë për t'u mjekuar drejt Janinës, nuk mundi t'u mbijetoj dot plagëve. Mjeti me të cilën udhëtonte i shkruetari i komunës u përplas me një tjetër makinë. Dy viktimat të tjerë u shënuan nga aksidenti një ditë më parë, ku çifti bashkëshortëve Adem dhe Sadie Sula u përplasën nga një autobus dhe fatkeqësisht ndëruan jetë këtë të diel në spitalin e Shkodrës. Çifti që po udhëtonte me motor u përplas nga autobusi që po kthehej nga Mali i Zi me 10 pasagjer nga Lezhë. Viktima e katërt është Gjelosh Rushaj. Ai u aksidentua të njëjtën në rrugën e Dukagjinit në zonën e Malësisë së Madhe, kur mjeti i tij përfundoi në humner. Rushaj u dërgua në gjendje të rëndë në spitalin e traumës në Tiranë, por ndroi jetë sot për shkak të plagëve të marra. Në nëntor të vitit të kaluar, Gjelosh Rushaj humbi vëllain dhe nipin, Pjetër dhe Jason Rushaj, të cilët u përpin nga lumi në zonën e Bogës në Malësinë e Madhe. Kandidati i Partisë Socialiste në Rrogozhin e dison me Molla dhe ai koalicionit Bashk Fitojmë, Shkëlqim Hoxha, do të kërkojnë sërish votën e qytetarëve. Ata kanë 12 ditë kohë duke filluar nga nesër për të bindur votuesit. Nga e hëna 10 korrikut, kandidatët në garë për bashkin Rrogozhin kanë 12 ditë për të bërë fushat elektorale. Edison me Molla i Partisë Socialiste dhe Shkëlqim Hoxha i koalicionit Bashk Fitojmë do të përballen për herë të dytë për të fituar bashkinë e vogël të qarkut Tiranë. Në përballjen e parë atë të 14 majit, zgjedhjet për kryebashkiakun e Rrogozhinës si fitoi kandidati socialistëve me 21 vota diferencë. Mandati nuk e mori. Kolegji zgjedhor vendosi përsëritjen e votimeve pasi gjeti parregullsi në zgjedhje, që socialistët i fituan me votat e burgut. Në mungesë të vendimit të zbardhur nga kolegji zgjedhor, KQZ ende nuk ka një vendimarrje për qendrën e votimit në burgun e Rrogozhinës, për të cilën koalicioni Bashk Fitojmë pretendoi se në 14 maj ajo u ngrit dhe funksionoi në shkeljet e ligjeve zgjedhore. Ishin 80 votat e të burgosurve që përmbysën rezultatin në favor të socialistit Edison Memolla. Pas Rrogozhinës, radhën e ka Kuksi. Presidenti Bajram Begaj ende nuk e ka dekretuar datën, po aq partitë politike kandidatët e tyre. Mbetet për t'u parë nëse në garë për bashkinë në veri të vendit do të hyjë edhe Partia Demokratike, që në 14 maj nuk pati kandidatë të saj. Infeksionet janë të shpeshta gjatë muajve të nxehtë të verës, ndërsa më të rrezikuarit janë fëmijët. Mjekët dermatolog thonë se janë shtuar rastet me kancerin e lëkurës, ndaj këshillojnë kontrollet të vazhdueshme. Pushimet e verës shoqërohen me infeksione. Plazhet e mbipopulluara, pishinat me klor, tej normave të lejuara dhe qëndrimi i gjatë në diell mund të çojnë probleme në lëkurë. Frekuentojnë veçanërisht pishinat, duhet të kenë një higjienë sa më të mirë, duke ruajtur kushtet e një higjiene të mirë, duke e bërë larje para frekuentimit pishinës, larje pas frekuentimit pishinës, dhe të mos frekuentojnë pishinat nëse e bërejnë element ose patologji në lëkurë. Bëhet burimi infeksioni për popullatën tjetër. Më të rrezikuarit nga këto infeksione janë fëmijët, prandaj mjekët këshillojnë shmangjen e qëndrimit në diell në orët e pikut. Duhet të ekspozohen në orët e para të mëngjesit, një, të mbrojtur gjithmonë me kremra me faktor të lartë mbrojtës, me kapele, me syze dielli, dhe të mos frekuentojnë plazhet dhe pishinat në orën nga ora 12 deri në orën 4:30. Problemet mund të shkojnë deri në kancer të lëkurës, që shfaqen më shumë në periudhën e verës. Çdo javë ne shikojmë raste me melanom. Ajo që më bën përshtypje në vitet e fundit është që melanoma po haset dhe në mosha të reja, jo vetëm në mosha adulte. Specialistët thonë se nuk rekomandohet përdorimi mjekimeve alternative për problemet në lëkurë, pasi infeksionet mund të përkeqësohen. Ekspertët e arsimit të lartë e shohin të gabuar vendimin e ministrisë për t'i dhënë mundësi edhe atyre që kanë studiuar në degë të tjera të bëhen mësues. Sipas tyre, qeveria duhet hartoj politika që rikthejnë statusin e arsimtarit dhe të rrisë pagat e mësuesve.
Lista e programeve të studimit që janë shpallur me prioritet kombëtar është zgjeruar edhe më shumë këtë vit me degët e mësuesisë. Megjithatë, Ministria e Arsimit ka vendosur që nxënësit me mesatare më të ulët se 7.5 mund të përfitojnë bursë në degët prioritare, por nuk mund të bëhen mësues. Ekspertët e arsimit e shohin me skepticizëm këtë vendim, duke u shprehur se nevojiten politika më të sigurta dhe largpamëse, sidomos për këtë profesion. Mësuesi nuk ka status. Ti shkon mjeku në zona të thella, merr 1 milion. Shkon mësuesi, ti si paguon as transportin. Po ti bësh këtë. 1. Ti japësh dieta ushqimore atyre që shkojnë larg. Ti japësh një diferencim pagë në bazë të vjetërsisë së punës që ka ai, na 15.000 deri në 25.000 lekë. Po të ngresh pagën e mësuesit ku të thuash paga bazë do të jetë, do fillojmë me 56.000 lekë ai që hyn. Dhe ai që ka 30 vjet punë do të marrë 920.000 lekë. Atëherë po. Nga ana tjetër, tërhiqet vëmendja për profilizimin e universiteteve në mënyrë që të rritet cilësia dhe të ndërmeren vendime që i japin vlerë diplomës. Nuk ka se si të ketë edhe ekonomik, edhe juridik, edhe mësuesi, tashi edhe mjekësia, siç po e shikoni vetë, në shumicën e në të gjithë universitetet e Shqipërisë. Por si, mungon pra vizioni, cili është vizioni? Së pari tregu i punës, sa kërkon tregu i punës? E dini se sa sa student për mësuesi kanë mbaruar gjithë këto vite fakultetit të ne? Jashtëzakonisht shumë, një numër shumë i madh. Mirë po, realisht, këtë tregu punë ku po shkon? Përderisa ne jemi ka shqetësuar, natyrisht breza do ndrojë njëra tjetër, po duke pas parasysh për shembull që në Universitet Tiranës, paktën në 7-8 vitet e fundit, ku unë jap mësim, kanë qenë mbi 160 veta në auditor, vetëm për mësuesi për gjuhë letërsi, mendoni se sa shkon numri këtyre dhe a ka tregu punë për gjithë këta? Këtë vit të ri akademik për herë të parë do të kenë mundësi të studiojnë mësuesi edhe të diplomuarit në degë të përafërta. Ata do të ndjekin një program psikopedagogjik me 30 kredite, do të kryen provimin e licencës dhe një praktik 3 mujore, por kriteret e regjistrimit pranë fakulteteve përkatëse janë ende të paqarta. Dega e fizikës dhe Fakultetin e Shkencave dhe Natyrës rrezikon mbylljen pas interesit të rive ka ardhur gjithnjë në rënje, kjo për shkak të mundësive të pakta për të punësuar pas diplomimit. Në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, fizika, kimia e përgjithshme dhe matematika vijojnë të mbeten programe që rrezikojnë mbylljen. Sali Davi sapo përfundoi vitin e parë të studimeve në fizik, ku regjistruan vetëm 10 student. Unë zgjodha fizikën pasi më pëlqen në aspekti mësimdhënies, dua që edhe unë t'ja kontributin tim në degën e shkencave dhe mendoj se pasi kishte pak student, mendoj se mundësitë mia të punësimit janë më të mëdha. Në vitin e dytë janë të regjistruar rreth 15 student, e po aq edhe në të tretin, ndërsa mundësitë e punësimit përgjithsisht janë në mësimdhënie. Në qoftë se dal me rezultatet mira si pedagog në për universitete ose një mundësi tjetër punësimi është si fizikant bërthamor në për institutin e bërthamores ose si laborant në për laboratorit ndryshme të studimit fizikës ose një mundësi tjetër punësimi është në për banga si analist sistemesh. Pedagogët shprehen se është tregu i punës ai që orienton studentët. Shumë nga studentët kërkesat e para i kanë miksi, stomatologji, farmaci, inxhinieri elektronike, informatik, TIK, ekonomi, financë, juridik, dhe pasaj zgjidhja e 8, 9, 10 vim në tjertë. Në vitet e fundit, programet e informatikës dhe biologjisë janë më të kërkuarat në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. I ngarkuari amerikan për Ballkanin, Gabriel Escobar i është përgjigjur deklaratave të ministres e jashtme të Kosovës, e cila e quajti Bashkimin Evropian Tigër prej letre. Zyrtari i lartë i Washingtonit ironizoi qëndrimin e Donika Gërvallës duke thënë se liderët nacionalist po vështirësojnë rrugën e integrimit të rajonit. Pas deklaratës së ministres së punëve të jashtme të Kosovës Donika Gërvalla se PSBA-n dhe NATO mbohej është një tigër prej letre, ka reaguar menjëherë emisari i Shteteve të Bashkuara Gabriel Escobar. Ai ka thënë se çdo rezultat pozitiv ka ardhur fal bashkëpunimit të Perëndimit. Dhe më vjen keq që duhet të dalloj nga kolegja ime nga Kosova, por gjithçka pozitive që ka ndodhur në Ballkan ka qenë një kombinim i bashkëpunimit të BE dhe SBA. Diplomati i lartë amerikan e ka përfshirë Kosovën në listën e vendeve që kanë leadership populist, kjo pasi e ndau rajonin në dy pjesë. Rajoni është bërë një rajon me dy rrugë, njëra ku bëjnë pjesë vendet që janë në NATO, janë më stabil dhe janë fuqishëm në rrugën drejt BE-s,
dhe tjetra janë vendet që po konsumojnë vëmendjen dhe burimet e rajonit. Dallimet kyçe janë që shtetet që janë në NATO e që kanë pasur zhvillimet më të mëdha janë ato që kanë tejkaluar sfidat e rivaliteteve etnike dhe ato që vazhdojnë të kenë leadership që beson se populizmi, nacionalizmi e rivalitetet etnike janë rrugë përpara, janë ato që po shohin më shumë sfida. Ministri e Punëve të Jashtme të Kosovës Donika Gërvalla gjatë fjalës së saj në një nga panelet në forumin e Dubrovnikut në Kroaci ka theksuar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO në Bashkimin Evropian nuk mund të garantojë paqe dhe siguri. Aleksandar Vučić ka paralajmëruar se tensionet në veri të Kosovës mund të përshkallëzohen më tej gjatë ditëve në vijim. Ndërkohë, kryeministri britanik Rishi Sunak i ka bërë thirrje presidentit serb dhe shefit të qeverisë së Prishtinës Albin Kurti të punojnë seriozisht për shmangjen e dhunës. Teksa tensionet mes Prishtinës dhe Beogradit vijojnë të jenë të larta, presidenti serbis Aleksandar Vučić ka deklaruar se vendi i tij nuk ka ndërmend të dorëzohet. Në një postim në rrjetet sociale, ai ka theksuar se lufta diplomatike nuk ka qenë asnjëherë lehtë dhe se po bëhet gjithnjë e më e vështirë e komplekse. Dhe këtë javë, Serbia vazhdoi luftën në të gjitha frontet diplomatike për Kosovën, fundin e dhunës ndaj serbëve dhe kthimin në dialog për jetën paqësore dhe të sigurt të popullit ton dhe stabilitetin e të gjithë rajonit. Asnjëherë nuk ka qenë lehtë dhe sot më duket po bëhet gjithnjë e më vështirë dhe më komplekse. Presidenti serb ka përmendur takimet e bisedat që ka pasur gjatë javës duke thënë se ka paraqitur rrezikun e përshkallësimeve dhe tensioneve të mëtejshme. Unë kërkova nga të gjithë bashk biseduesit, para se gjithash, të shikojnë kushtet e patolerueshme në të cilat jeton komuniteti serb në Kosovë. Ndërkohë në lidhje me situatën në veri ka reaguar dhe kryeministri britanik Rishi Sunak, i cili ka dënuar sulmet e paprovokuara ndaj pjesëtarëve të KFOR-it në veri, ndërsa u ka bërë thirrje kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić që t'i ulin tensionet dhe të parandalojnë dhunën. Raketat ruse vran 8 persona në Ukrainën lindore. Sulmi mëngjesit të së dielës ndodhi në një qendër të banuar nga civilët. 8 persona u vran dhe 13 të tjerë u plagosën në liman në Ukrainën lindore pasi qyteti u sulmua me raketa ruse. Ministria e Brendshme njoftoi se sulmet ndodhën rreth orës 10 të mëngjesit në afërsi të zonave të banuara. Sipas lojës shpërthimeve, 3 banesa u dëmtuan, si dhe u dogjën disa makina. Banorët mbetën të tmerruar nga shpërthimet pasi asnjë alarm paralajmërues nuk ra në momentin e nisjes së sulmit në liman, një qendër kryesore hekurudhore. Fillimisht, qyteti u pushtua nga forcat ruse, por më pas u rimor nga ushtria ukrainase në tetor. Forcat ukrainase filluan një kundër ofensiv për të rimarë territoret e kontrolluara nga Rusia në lindje dhe jug të vendit. Duke u përballur me linjat e fuqishme mbrojtëse, ushtria ukrainase mori nën kontroll disa fshatra, pas më shumë se një muaj luftimesh. Teatri i Shëtitës Çajupi ka nisur turin veror në të gjithë vendin. Regjizori Kiço Londo thotë se një nga qëllimet kryesore të këtij rikutimi është zhvillimi i jetës kulturore në qytetet e vogla. Të martën në supermarket është faqja që ka nisur turin veror të Teatrit Shëtitës Çajupi në shumë prej qyteteve të vendit. Drama e shkruar nga Emanuel Darli është një rrëfim në vetën e parë i një transgjinori që kujdeset për babain e tij çdo të martë. I quajtur më parë Jean Pierre, personazhi tani është kthyer në një grua që mban emrin Marie Pierre, e cila vjen në interpretimin e aktores Laura Neja. Është një vepër jashtëzakonisht e fortë, e shkruar me majën e një pene shumë të hollë. Në qendër ka një personazh transgjinor, i cili ikën nga një mashkull, por nuk ndjehet rehat, dhe shkon strehohet në trupin e një femre. Ne u morëm me botën e brendshme shpirtërore të personazhit dhe kjo në thonjë që në shpëtojnë e gjithë shka. Teatri Shëtitës, ashtu si dhe vetemri, mbart misionin për të sjell art edhe në qyteza të vogla ku jeta kulturore është më e zbehtë, si dhe të trokas tek çdo spektator përmes katarsi duke sjell tema mbi aktualitetin. Teatri është mision, është një pastyr e një jetë të krijuar nga artistët përballë jetës zakonshme. Kemi provuar së fundmi qytete si Delvina, Tepelena, kemi qenë pak më parë në Prrenjas. Mendoj që
koncepti që ata janë periferi dhe ne shkojmë nga qendra, është një koncept pak racist. Dhe ata kanë nevojë për ne, dhe ne kemi jashtëzakonisht nevojë për ta. Zhvendosja e skenës artistike nga një vend në tjetrin mbart sfida të mëdha për regjisorin Kiço Londo. Është jashtëzakonisht sfidë, është në kufijtë të pamundurës. Ne jemi një teatr pa një sallë tonë, jemi një teatr valiçe. Por kjo nuk na dekurajon, i kemi gjetur mundësitë, do vazhdojmë të gjejmë. Por shfaqja të martë në supermarket nuk do të jetë vetme që do të shoqëroj teatrin Shëtitës gjatë sezonit veror. Bashkë me të në skenë do të interpretohen edhe disa nga rivënjet më të suksesshme të kalendarit artistik. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ndahemi këtu.